Se hoxhallarët, por edhe priftat dhe popat, kanë depërtu edhe në data bazën e informacionit që është tepër sekret. E këni qonë, ajo çka po du me thonë. Ka ardhë koha ju, mu zhvesh prej kësaj, se kena m'i mësu edhe ata që ju kanë besu me rrena, me ardhë me neve, se ne jemi në rrugën e vërtetë, imamin e shqiptarëve fitohet xheneti në këtë jetë dhe në tjetrën, se Kurani është informacion i saktë dhe nuk ka vakufe që duhet t'i posedojnë organizimet e hoxhallarëve që kanë kriju shtet në shtet në Kosovë dhe tani mu mbledh krejt politikanët bashkë, mu bo bashkë nuk munden mi shkull se do të me ardhë te Tim Shkupi me marrë mësim si.